ocupați cu ea. The Yemen came here in aeroport in Durham part of Lawrence. Kemë nisur punimet këtu siç e dinë gjithë në 28 nëntor të vitit kaluar, pra para disa muajsh. Megjithatë ecuria është e kënaqshme. Egra do bëjë një prezantim të gjithë ecurisë, duke qenë se është Kemi hapur në total 45 km kanale kolluse, të cilat na ndihmojnë në pjesën paraprake. Kemi filluar hapjen e perimetrale të rrethimit aeroportit 1.5 km, gjë që jemi godet të meqëm. Jemi duke bërë mbushjen me geotekstil të pistës, normalisht. Kemi ngritur kantierin, gjë që është pjesë e infrastrukturës që na ndihmon. Kantierin do të vizitojmë në kësim, bëhet fjalë për qitë njësin aty ku do të vendosen, dhe është janë vendosën një pjesë e punojnëse, të gjitha kushtet e tjera që kërkohen duke njësë nga njësia mjekësore, zjerë fiksja, sigurisht vëndi për riparimin e automjeteve, duke qënë se në gjithë të zonë, ju shikoni pikat ndryshme të pistës të kemi të angazhuar sa si puna automjetesh. Duhet kujtojmë që kjo do të jetë prista më e gjatë në Republikën e Shqipërisë, pra 3.2 km, duke përmbushur kështu një kusht për kategorinë 4E të këtij aeroporti. Aeroporti vetëm në territorin tonë i kategorisë 4E, që akomodon edhe fluturimet transoqeanike, duke shkryer Shqipërinë në një hap. Pra, jo thjesht një fikë turistike, por edhe në një hap. Dhe kemi parasysh që volumet e trafikut gjatë 3 viteve të fundit janë shtuar konsiderueshëm, pavarësisht pandemisë. Shqipëria ka qenë një nga vendet e vetme në rajon me rritje trafiku. Sot në aeroportin e Rinesit, para fillimit të sezonit, kemi rreth 38 fluturime në ditë. Në anë kohë, e kemi shpjeguar shpesh edhe psikologjinë e këtij aeroporti, duke qenë se këtu do të ketë edhe nukla të reja të biznesit të aviacionit civil, siç është mirëmbajtja e avionëve, pra, që do jetë rreth 30% e volumeve të punës këtu. Apo edhe Akademia e Aviacionit të shumë janë të tjera që ne kemi bashkë me aviacionin civil në zonë. Kemi shpëndarë të e fundit, jemi munduar që shpëndajmë dhe plane nga që muna që ndodhë brenda shtratin e pistës, të cilin ne synimi është të përfundojmë brenda këtij viti, apo jo e kërë? Ma dhe, synimi jonë brenda këtij viti është edhe ngritja e karabinave, përsa i përket terminalit. Rruga që vjen nga autostrada përdoret vetëm për hyrje, ndërkohë që për dalje është krijuar një rrugë e re që është nga ana e tërbores. Megjithatë, Arosha ka marrë masat, ka mbaruar gjithë procedurat për të vazhduar zgjerimin e rrugës aktuale dhe për të krijuar një komoditet për gjithë të transportit që do ndodhe. Kontrata për dorëzimin është prill 2024, që ne besojmë që koncesionari me ritme që po punon sot paktën jemi besim plot që do ta kap ata pak. Shumë të thonë, mi është dara, po të da bëshë më shpejt, apë? Në është rrë shpejt nuk e bënë, do, por rëndësi ka që të shëndroj për edhe 2024. Në ndërko, aviacionin civil do të vazhdoj gjithë procedurën, përsa e përket lejeve dhe gjithë që të pikimeve ndërkontare që duhet ndodhe në ndërko. Që që në nuk do humbim po, do bëjmë, e kemi një praktik tashmë, për hapën e aeroportit ri, që është aeroporti i Kuksit, që do të ecim me të njëjtën ritëm, si shkemi bërë dhe në Kukës, që ndërkohë që ndërtohet,
në patë mundësi që të bënim të gjitha proceset e licencimit për të mos humbur kohë. Sigurisht do ketë një kohë operimi shadowmall që ne e quajmë, pra periudha ku ne konsolidojmë gjitha shërbimet dhe kolaudojmë të gjitha pajisje, por sigurisht brenda këtij afati që kemi vendosur për aprillin e 2024-s. Prandaj vazhdon ndonjë çfarë vazhdon. Janë, kërmjetër janë të gjitha pjesët e pistës për klasim, se për e diskutonim sot në gjesit dhe për vizita. Janë 3.2 km praktikisht. Që përvojnë kantjeri, shikoni kantjerin, në taxiway, kemi një kantjer për shëndruaj që është atje, dhe ndërko, vazhdojnë kantjerin që është tu, kjo është rruga, perimetrale, dhe janë 25 km si shtam, kemi 25 km kanal pulluas, kanalet e drenazhimit, duke pasur parasysh që tu ndodhemi rreth 2 metra në nivelin e detit. Pra, kjo lagunë është 2 metra në nivelin e detit. Duhet të thëmë diçka shumë e rëndësishme, që tu kemi pasur një proces shumë të gjatë me dëgjesa, me banorët e zonës, dhe gjithashtu kemi kryer të gjitha veprimtarisht që duheshin kryer për sa i përket pjesës së lejes mjedisore. Kjo është zonë lagunore, ku pa tjetër ka disa specie zonësh, por ne kemi mitiguar që gjitha këto, duke marrë masat dhe duke bërë të gjithë procesin ashtu si shkërkohet dhe nga Bashkimi Evropian. Duhet të kemi parasysh që ne nuk ndodhemi në një zonë të mbrojtur. Kjo është një zonë ushtarake, kjo është një pistë natyrale ndërtuar rreth viteve 1920 nga Austria nga Austria italiane. Nuk kemi pasur asnjë pjesë të futur në zonën e mbrojtur. Dua ta sqaroj këtë pasi ka pasur insinuata disa herë në këtë çështje. Dhe kjo është jashtë zonës së mbrojtur dhe nuk do të ketë asnjë ndikim negativ mjedisor. Dhe vjen thotë se ndeshje të ketë shumë. Jam gjenish ofert 2 milion metra kërë pushi i gjithë teritori dhe duhet ngritit për spaku 1 metra e 80 cm. Tari do vizitojmë edhe kampin kryeministër, i cili ka pak ditë që është ngritur, megjithatë duket sigurt ka prej kohësh atje pasi sot pash që ishte edhe ambiente gjelbër atje. Për të parë gjitha kushtet se si do të funksionoj dhe akomodimin e gjithë punojësve dhe gjitha njësive që janë të domosdoshme si pas lejes të ndërtimit që ne kemi lëshuar nga KKT-ja. Gjitha ato që i në ujtit një kantjeri për të funksionuar për një numër punëtorë deri në 600 veta, kem hapsirat ku punojnë nën kontraktorët, kem hapsirat për konferenca, hapsirat për të punuar zyret, pikën medicinale, mjekun, laboratorin e verifikimit të ushqimit dhe gjendjen shëndetësore të punëtorëve, pjetjen për mbi 100 persona, ata që donë flajnë këtu, dy apartmone jënë për pjetje dhe punë, dhe zyret normalisht, punkti për larjen e automjeteve, për riparimin e automjeteve dhe çdo gjë tjetër. Herën tjetër, vizita tjetër, ne do të... Herën tjetër ne do të demonstrojmë, nuk kemi nevojë fare me shumë kanë tjetë, me do të jemi të lidhur me dronë, drejt për drejt. Në lëmë vetëm një moment të pamjet e projektit të kishtë. Ne kemi diskutuar, ka qënë edhe një sugjerim që e kemi dhënë edhe ne, por edhe Myrniu, pra aeroporti Myrniu që është partneri juaj në këtë projekt, që e gjithë le të themi mbulesa e sipërme e terminalit, pra si të mbritjeve ashtu dhe të nisjeve do të jetë me panele diellore për të pasur mundësi. Ajo është e parkimit. Po, si ajo, do jetë me panele diellore, do arritet rreth 5.3 megavator prodhimi, i cili është i mjaftueshëm për mbulimin e të gjitha nevojave që ka vetë aeroporti gjatë operimit. Dhe për më tepër do ketë edhe të gjithë pjesën e parkingeve dhe gjithçka tjetër, të cilat do të jenë gjithashtu funksionuara me panele diellore për të prodhuar, pra për të kthyer në një prodhues vërtet energjie. Besoj që
tani jemi në pikën kur gjitha projektet janë gati të aprovura. Ne kemi filluar me klasifikimin e nën kontraktorëve që thjesht bashkëpunëtorëve që prodhojnë ata që prodhojnë panelat solar, ata që prodhojnë konstruksionin e hekurit e çdo gjë shumë shpejt tani do të ketë lëvizje të vogla. Ne mendojmë këtë vit me përkryjmë mbushjen komplet të gjithë territorit dhe të me kry edhe konstruksionin metalik të ndërtesave. Po, ndërtesat janë kanë një dëllim prej 38.000 metra katror. Atë janë edhe hangar. Jo, pjesë në mësirë, pjesë e pisë dhe përë. Pjesë e kërështorë është pisa. Se jenë të duke dhe fjeshtë që pisa më është po pisa. Pisa është zemra aeroportit. E pas, dhe nga i pamjen punës është më kompleksja. Se, po të ishte pisa, ne do të mundim edhe këtët. Edhe këtu të bojmë terminalin e Nisës. Por, ne do të kemë një levizje qarkore, 100 kamiona në ditë, që të vinë të ditë këto dhe kemi hapë një rrugë tjetër që mështë ketë në gullfati. Sa punëtorë do t'jenë këtu në ditë? Piko, do të punëtorë, na mendojmë kështu edhe një 3 herë me estue parkun e makinerisë. Punëtorë nuk ka shumë, se gjitha gjonat janë shumë. Jo, më deklaruat 100 që ishte 600. 600. Do të arrini deri në 600 kur të jetë koha e pikut gjitha punimet. 600. Kur jemi duke ndërtuar terminalin. Atëherë kur ka shumë mjeshtër. Shumë aty pyetën, kur kulmi do të jetë 600. Në këtë moment janë makineritë që dominojnë kryeministër duke qenë që ka pjesë ndërmjetësore. Do ketë një aeroport i verifikum, da kjo dhe i verifikum prej ekspertave që sot... Kjo është sistemi zërtikës dhe i shërbime, makinën e shërbime, dhe? Po, aty këto jënë administrata dhe kontrolë. Dhe zërtikës. Po, është ACC-ja, pra është pjesa e kontrolit të mbikalimeve dhe si përshurë. Kjo duke të kja pjesa. Edhe taj ka zyre të vetë në njërë sigur. Po do kohë dhe ata të një njërë dhe një njërë? Ata e në kresho. Na nuk kemi dash me rezikua zhjo. Ditët për një aeroport kategorisë 4, që është aeroporti praktikisht që krasohet me aeroportet më të më vajën botë. Dhe njëti standard aplikohet sotë në aeroportin në New York, ku mimiko është pashtu njëtin funksion që kërse është teknik. Ne nuk kemi dash asë me përshyjë këtë drejtel, por i kemi mbush ata me pjot përgjithsi edhe jemi duke punu jashtë zakonisht në jetër. Ona financiare, po të se është e përkryer, edhe mbetet vetëm disa detaje rruga shembul që vjen edhe vazhdon deri të terminali është dash të kësirë. Jemi edhe ne të inkuadrum me ta, si po dhërët ajo, dhe... Da një suat e kërështë, rrugën që vjenë përshatë aeroportit, dhe një të një të profundi i sistemi ta lukarë. Edhe, ju është eroj i ashtjita përbalin në situatë atë vështira e është njëri shumë virikum se i njëk gjonat, i njëk njerëzit kanë shumë respekt për këtë njëri dhe nuk ka asni problem të në grafin që nuk që e thot nuk mundi me këtë edhe thot edhe i krym njëri shumë atë falimderit shumë falimderit dhe ju që njerëz të besonin Ministrave dhe kremisi që e bërë realitet në ndërën ka gjesarët mizeqarët. Jo të mizeqarët, po me mizeqarët. Mizeqarët, po në ratë parë ata, ke përës mizeqarët. Lepri, kosta edhe këtë fjallë. Lepri, lepri. Asë një herë mësë gjeni dëshimë. Asë një herë, hiç një
çdo kopçari që mund ta keni sot. Tjetër do ta dyshim. Sot dyshim që mund ta keni këtu. Sot do të jetë një aeroport i përkryer me standarde më të larta. Edhe o bas të dërtu, të dërtu gjithë në Kazakistanit atje. Edhe shumë aeroporti. Po, ke dërtu edhe gjithë ke bërë tjetër anë në Kazakistanit, qas ke bërë, po këtu e ke, këtu të alesh gjurëmën për historinë. Po të teatrët të të atje. Atje do thonë ka qenë një shqiptar që vinë të këtu. Po shte këtu do thonë ka qenë Bezir Pacolli nga Prishtina që edhe i bëri vlorës aeroport. Perfekt.